shëndetje, nxënës të dashër. Po takohemi sot me mua mësuesin Fatmir për të zhvilluar një sinë e re mësimore nga lënda Shkallësi për jetë, e cila është aktivitet humanitar. Tani para jush do të shfaqet një fotografi dhe unë prez nga ju të më thoni mendimet se çfarë dini për personin në fotografin që po e shetni. Dhe kush është ky person? Besoj që tani i keni dhënë mendimet e juaja se kush është personi në fotografi dhe çfarë dini për te. Pra, personi që ju po e shihni në fotografi është Nën Tereza, personalitet i shquar botror me origjinë shqiptare. Emri saj i vërtet është Agnes Gonxhe Bojaxhiu, njihet në mbar botën si një person humanitar që i ka ndihmuar gjithë njerëzimit. Besoj që gjithë ju keni ndëgjuar për fjalën aktivitet apo edhe aktivitet humanitar. Ne tani do të shohim se çfarë është aktiviteti dhe çfarë do të thotë të bësh aktivitet humanitar. Atëherë, aktiviteti është një veprim apo pjesëmarrje në diçka që ne e bëjmë për të arritur një synim të caktuar. Para jush është faqur disa nga aktivitetet që mund t'i kryejmë, si për shembull ngasja bicikletës, skijimi, loja me litar, kalerimi, noti, tenisi, futbolli, e tjerë. Mësuam se çfarë është aktiviteti. Tani do të vazhdojmë të mësojmë se ç'është aktiviteti humanitar. Aktiviteti humanitar është aktiviteti që ne e bëjmë apo marrim pjesë në të me një qëllim të caktuar, por pa qenë i imponuar nga dikush tjetër. Personat që merren me aktivitete humanitare e të cilët nuk kanë ndonjë përfitim, ndryshe quhen edhe si humanitar ose vullnetar. Aktivitetet humanitare që mund të i kryni ju janë: grumbullimi librav për bibliotekën e shkollës, pastrimi lagjës i oborrit të shkollës, leximi ndonjë libre për fëmijët më të vegjël. Pra, të jesh human do të thotë edhe të bëhesh model për pozitiv për të tjerët. Pra, të gjithë ne mund të bëjmë aktivitete humanitare duke filluar nga ambientet ku jetojmë, lagjet tona, shkollën dhe mjedisin ku jetojmë. Për të bërë aktivitete humanitare, nuk na nevojitet një orar i caktuar. Ato mund të i bëjmë gjatë kohës së lirë që ne kemi. Në fund, një thënie nga Nëna Teresë. Ajo ka thënë që jo të gjithë ne mund të bëjmë gjëra të mëdha, por ne mund të bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Pra, për detyrë shtëpie, keni analizë të kësaj fotografie dhe thënje të Nënës Teresë. Nxënës të dashër, duke shpresuar që ta keni kuptuar rëndësinë e aktiviteteve humanitare, unë njoftoj që ju të merrni pjesë më shumë në për aktivitete humanitare. Kaq kishim për sot, miru pafshim!